Romeo ndjeti pafuqishëm për të kuptuar situatën dhe ndjesitë e tij ndaj Heidit. Nervozizmi i tij rritet me kalimin e kohës, duke i bërë atij të ndihet më i frustruar dhe më i humbur. Duke u konfrontuar me të vërtetën e mundshme se marrëdhënia e tij me Heidi mund të jetë vetëm një lojë në sytë të tjerëve, Romeo si vjen shumë keq për këtë situatë dhe për ndjenjat që mund të ketë për Heidi. Heidi, nga ana tjetër, vazhdon të qëndroj afër Romeos, duke i ofruar mbështetje dhe këshilla për të ndihmuar atë të përballen me këtë krizë. Megjithse Romeos mund të ketë dyshime për ndjenjat e vërteta të Heidit, ajo vazhdon të tregohet e qetë dhe e këmbëngulse. Duke i thënë se nuk ka asgjë për të shqetësuar, kjo ndjesi e dyshimit dhe tensionit midis Romeos dhe Heidit bën që të dy të ndjehen më të vështirë në lidhjen e tyre dhe më të pakënaqur me situatën. Në këtë moment të vështirë, ata duhet të gjejnë një mënyrë për të komunikuar hapur dhe për të zgjidhur mosmarrveshjet e tyre në mënyrë që të rikthejnë besimin dhe harmoninë në marrëdhënien e tyre.